Horoskopi i dita që zbulon të vërtetat e fshehura. A e ndjen që diçka po ndryshon në ajër? Kjo nuk është një ditë e zakonshme. Është një moment kur intuita forcohet, maskat bien dhe universi të shtyn të përballesh me atë që ke shmangur. Një mesazh, një telefonat, një takim i papritur mund të ndryshojë drejtimin e javës tënde. Nëse ke pritur një shenjë, kjo është ajo. Sot, energjia e yjeve kërkon vendime të guximshme, sinqeritet në dashuri dhe qartësi në financa. Disa shenja do përjetojnë surpriza romantike. Të tjera do përballen me prova që do i bëjnë më të forta. Lexoje deri në fund, sepse shenja jote ka një mesazh specifik që nuk duhet ta humbasësh. Dashi. Sot është një ditë veprimi për ty. Energjia jote është e lartë dhe nuk toleron vonesa. Nëse ke shtyr një vendim, ky është momenti ta marrësh. Në punë mund të ndihesh i sfiduar nga një figurë autoriteti. Por mos u tërhiq, komunikimi i qetë do të të jap avantazh. Në dashuri, nëse je në lidhje, partneri mund të kërkojë më shumë vëmendje emocionale. Mos e merr si kritik, është një mundësi për të forcuar lidhjen. Beqarët mund të kenë një takim të papritur që fillon si miqësi dhe shndërrohet në diçka më intensive. Financat kërkojnë maturi. Shmang shpenzimet impulsive, sidomos për gjëra që nuk janë urgjente. Këshilla e ditës, vepro me guxim, por mos digjura. Demi. Sot ndihesh më introspektiv se zakonisht. Kjo energji të fton të reflektosh për një marrëdhënie që ka qenë në mendjen tënde prej kohësh. Apo merr atë që meriton. Apo jep më shumë se duhet. Në punë, një mundësi e re mund të shfaqet papritur. Mos e refuzo menjëherë vetëm sepse del jashtë zonës tënde të rehatis. Universi po të shtyn drejt rritjes. Në dashuri, stabiliteti është fjala kyçe. Nëse je beqar, dikush me energji të qetë dhe të sigurt mund të tërheqë. Financiarisht, dita është e favorshme për planifikim afatgjat. Këshilla e ditës: mos u kap pas së shkuarës, shiko përpara. Binjak. Komunikimi është arma jote më e fortë sot. Një bisedë që e ke shtyr prej kohësh duhet të ndodhë. Mos ki frikë të thuash të vërtetën, do të çlirohesh emocionalisht. Në punë, bashkëpunimet janë të favorshme. Një ide jotja mund të marrë vëmendje pozitive. Në dashuri, dita është dinamike. Flirt, mesazhe të papritura, emocione të shpejta. Kujdes vetëm me keqkuptimet. Financat janë stabile, por shmang investimet e rrezikshme. Këshilla e ditës: fjalët kanë fuqi, përdori me mençuri. Gaforja. Emocionet sot janë më të thella se zakonisht. Kjo energji të vendos përballë një ndjenje që ke fshehur. Është koha ta pranosh. Në punë, përqendrimi është thelbësor. Mos lejo dramat e vogla të shpërqendrojnë. Në dashuri, mund të ndihesh më i ndjeshëm. Një gest i vogël nga partneri do të ketë ndikim të madh. Financat kërkojnë disiplinë. Këshilla e ditës: mos e mbyll zemrën, hapja sjell shërim. Ëni. Sot energjia është në favorin tënd, por kërkon kontroll të egos. Ti je mësuar të udhëheqësh, të shkëlqesh dhe të marrësh vëmendjen që meriton. Por kjo ditë të sfidon të dëgjosh më shumë se sa të flasësh. Në punë mund të ndodhë një situatë ku do të duhet të tregosh maturi dhe diplomaci. Një koleg mund të ndjehet i anashkaluar ose i nënvlerësuar. Në vend që të reagosh me krenari, provo të bashkëpunosh. Kjo do të rrisë respektin ndaj teje. Në dashuri, pasioni është i fortë. Nëse je në lidhje, një debat i vogël mund të kthehet në një moment shumë intim nëse menaxhohet me butësi. Beqarët kanë magnetizëm të lartë. Dikush po të vëzhgon prej kohësh. Financat janë në rritje, por shmang shpenzimet për luks vetëm për të impresionuar. Këshilla e ditës: forca e vërtet është në vetkontroll. Virgjëresha. Sot detajet kanë rëndësi. Ti e dallon atë që të tjerët nuk e shohin dhe kjo të jep avantazh. Por kujdes, perfeksionizmi mund të lodhë emocionalisht. Në punë, një projekt që ke menduar se është i thjesht mund të kërkojë më shumë përqendrim. Mos u stres. Organizimi është arma jote më e fortë. Në dashuri ke nevojë për siguri. Nëse partneri nuk po komunikon qartë, mos e mbush boshllëkun me supozime. Pyet drejt për drejt. Beqarët mund të tërhiqen nga dikush inteligjent dhe i qetë. Financat janë stabile, por shmang analizimin e tepërt të çdo shpenzimi të vogël. Këshilla e ditës: jo çdo gjë duhet të jetë perfekte për të qenë e bukur. Peshorja. Balanca është fjala kyçe për ty sot. Mund të ndihesh i tërhequr mes dy zgjedhjeve, njëra logjike, tjetra emocionale. Mos nxito. Në punë, një bashkëpunim i ri mund të sjellë mundësi interesante.
Energjia diplomatike që ke sot të ndihmon të zgjidhësh konflikte. Në dashuri, romantizmi është i fortë. Nëse je në lidhje, një surprizë e vogël mund të forcojë lidhjen. Beqarët mund të përjetojnë një takim shumë të bukur që fillon me një bisedë të thellë. Financat janë në ekuilibër, por kujdes me marrëveshjet e nënshkruara me nxitim. Këshilla e ditës, dëgjo zemrën, por filtro me mendjen. Akrepi. Energjia sot është intensive për ty. Intuita jote është shumë e fortë dhe mund të ndjesh diçka para se të ndodhë. Në punë mund të zbulosh një informacion që ndryshon lojën. Mos e përdor për manipulim, përdore për strategji të mençur. Në dashuri, emocionet janë të thella. Nëse ka xhelozi apo dyshime, sot është dita për sqarim. Beqarët mund të përjetojnë një tërheqje magnetike me dik misterios. Financat janë të qëndrueshme, por mos merr vendime të nxituara për investime të mëdha. Këshilla e ditës, fuqia jote është në qetësi. Shigjetari. Sot ke dëshirë për liri dhe aventurë. Rutina mund të duket e mërzitshme dhe mund të kërkosh ndryshim. Në punë një ide e re mund të të jap motivim. Mos lejo skeptikët të ndalin. Në dashuri ke nevojë për spontanitet. Nëse je në lidhje, organizo diçka ndryshe. Beqarët mund të njohin dikë gjatë një aktiviteti social. Financat janë të mira, por mos shpenzo për impulse momentale. Këshilla e ditës, ndiq pasionin, por mos harro përgjegjësinë. Britsjapi. Sot je i fokusuar tek qëllimet afatgjata. Mendja jote punon si strateg, çdo hap që hedh ka një plan pas tij. Por kujdes, mos u bëj shumë i ashpër me veten. Në punë mund të marrësh përgjegjësi shtesë. Edhe pse mund të duket si barë, kjo do të vendosë në një pozicion më të fortë në të ardhmen. Autoriteti yt rritet natyrshëm. Në dashuri mund të dukesh pak i ftohtë emocionalisht. Nëse je në lidhje, partneri ka nevojë të dëgjojë më shumë fjalë të buta nga ti. Beqarët mund të tërhiqen nga dikush ambicioz dhe serioz. Financat janë në kontroll. Është ditë e mirë për planifikim dhe kursim. Këshilla e ditës, suksesi është maraton, jo sprint. Ujori. Sot mendimet e tua janë disa hapa përpara të gjithëve. Idet janë të forta, kreative dhe paksa revolucionare. Mos i mbaj për vete. Në punë, një diskutim mund të sjellë ndryshim pozitiv në ekip. Ti je ai që sheh zgjidhje ndryshe nga të tjerët. Në dashuri mund të ndihesh pak i distancuar emocionalisht. Ke nevojë për hapësirë, por mos harro të komunikosh këtë nevojë. Beqarët mund të lidhen me dikë përmes një interesi të përbashkët intelektual. Financat janë të qëndrueshme, por shmang rrezikun në projekte të paqarta. Këshilla e ditës, originaliteti yt është superfuqia jote. Sot je shumë intuitiv. Ëndrat, ndjesitë dhe sinjalet e vogla kanë mesazh për ty. Mos i injoro. Në punë, kreativiteti është arma jote më e fortë. Një ide artistike ose një zgjidhje ndryshe mund të sjellë vlerësim. Në dashuri, romantizmi është në kulm. Nëse je në lidhje, krijo një moment të veçantë intim. Beqarët mund të ndjejnë një lidhje shpirtërore të menjëhershme me dikë të ri. Financat kërkojnë pak më shumë disiplinë, sidomos në shpenzime emocionale. Këshilla e ditës, besoj intuitës, ajo rrallë gabon. Ky është horoskopi i plot për sot. Horoskopi mesazhi që nuk duhet ta injorosh. A je gati për një të vërtetë që mund të trondis pak? Energjia sot nuk është e zakonshme. Ka tension, pasion, zbulime dhe disa surpriza që mund të ndryshojnë humorin brenda pak minutash. Disa shenja do të marrin një lajm që i gëzon. Disa të tjera do të përballen me një zgjedhje që nuk mund ta shtyjnë më. Nëse ndjen se diçka po lëviz në jetën tënde, nuk është rastësi. Universi po të shtyn të reagosh, jo të presësh. Lexoje shenjën tënde me kujdes. Dashi. Sot je në zjarr. Energjia jote është e fortë, por edhe impulsive. Një situatë në punë mund të provokojë, sidomos nëse dikush sfidon autoritetin tënd. Mos reago menjëherë. Forca jote e vërtet është kontrolli. Në dashuri, pasioni rritet. Nëse je në lidhje mund të ketë debat, por edhe pajtim shumë intensiv. Beqarët duhet të jenë të kujdesshëm. Një flirt i shpejt mund të kthehet në diçka më serioze nga sa mendon. Financat kërkojnë disiplinë. Mos shpenzo për të provuar diçka. Mesazhi yt, mendo para se të veprosh. Demi. Sot ndihesh i qetë nga jashtë, por brenda ka lëvizje emocionale. Një person nga e kaluara mund të rikthehet me një mesazh ose kujtim. Në punë, stabiliteti është në favorin tënd.
Mund të marrësh një vlerësim ose miratim për diçka që e ke bërë prej kohësh. Në dashuri, kërkon siguri. Nëse partneri nuk të jep qartësi, mund të fillosh të tërhiqesh emocionalisht. Beqarët mund të njohin dikë përmes një rrethi të përbashkët shoqëror. Financat janë të qëndrueshme, por shmang huadhënjet. Mesazhi yt: mos lejo krenarin të prish paqen. Binjak. Sot komunikimi është çelësi. Një bisedë e rëndësishme do të ndryshojë dinamikën me një person të afërt. Në punë idetë tua janë të forta. Mos ki frikë ti prezantosh. Mund të hapet një mundësi e re bashkëpunimi. Në dashuri ke nevojë për stimulim mendor. Nëse ndihesh i mërzitur, do kërkosh emocion diku tjetër. Kujdes me vendimet impulsive. Financat janë të mira, por shmang investimet e paqarta. Mesazhi yt: fjalët krijojnë realitet. Gaforja. Emocionet janë të thella sot. Mund të ndjesh një lloj nostalgjie ose mall për diçka që ka përfunduar. Në punë qëndroj fokusuar. Dikush mund të përpiqet të përfshijë në dramë. Mos u bë pjesë. Në dashuri është momenti i mirë për sqarime. Nëse ka diçka që të dhemb, thuaje me qetësi. Financat kërkojnë kujdes me shpenzimet emocionale. Mesazhi yt: mos e mbaj brenda atë që duhet thënë. Ëni. Sot je në qendër të vëmendjes. Energjia jote është e fuqishme, por kërkon mençuri. Një debat ose sfidë mund të shndërrohet në mundësi për të treguar udhëheqjen tënde. Por mos e lejo krenarin të verbroj. Në punë, një situatë që duket sfiduese mund të zgjidhet me diplomaci dhe durim. Bashkëpunimi do të sjellë respekt më shumë se imponimi. Në dashuri, pasioni është i fortë. Nëse je në lidhje, një debat i vogël mund të kthehet në afrim të thellë. Beqarët kanë magnetizëm të lartë dhe dikush mund të përpiqet të afrohet papritur. Financat janë të qëndrueshme, por shmang shpenzimet për luks vetëm për të dukur. Mesazhi yt: fuqia e vërtet është në vetkontroll dhe mençuri. Virgjëresha. Sot çdo detaj ka rëndësi. Vëmendja jote ndaj detajeve do të bëjë diferencën midis suksesit dhe keqkuptimit. Perfeksionizmi mund të lodhë. Prandaj zgjedh me kujdes çfarë kërkon të korrigjosh. Në punë, projekti që mendove se është i thjesht mund të kërkojë më shumë energji. Organizimi është çelësi. Në dashuri, kërko qartësi. Nëse partneri nuk tregon emocionet e tij qartë, mos bëj supozime, pyet drejt për drejt. Beqarët mund të ndihen të tërhequr nga dikush i qetë dhe inteligjent. Financat janë stabile, por shmang analizën obsesive të çdo shpenzimi të vogël. Mesazhi yt: perfeksioni nuk është gjithçka, shpesh mjafton të jesh i qetë dhe i kujdesshëm. Peshorja. Balanca brenda teje kërkon ekuilibër sot. Mund të ndihesh i tërhequr mes dy zgjedhjeve, njëra logjike, tjetra emocionale. Mos nxito. Në punë, një bashkëpunim i ri mund të sjellë mundësi të rëndësishme. Aftësia jote diplomatike do të zgjidh konflikte dhe do të krijojë respekt. Në dashuri, romantizmi është i fortë. Një surprizë e vogël mund të forcojë lidhjen në çift. Beqarët mund të njohin dikë gjatë një bisede të thellë. Financat janë në ekuilibër, por mos nënshkruaj marrëveshje me ngut. Mesazhi yt: dëgjo zemrën, por filtro me mendjen. Akrepi. Intensiteti është shenjë e ditës për ty. Intuita jote është shumë e fortë dhe mund të ndjesh më shumë se të tjerët. Në punë, një informacion i ri mund të ndryshojë situatën. Përdore me mençuri për strategji, jo manipulim. Në dashuri, emocionet janë të thella. Çdo keqkuptim kërkon sqarim me njëherë. Beqarët mund të përjetojnë një tërheqje të fuqishme me dikë misterios. Financat janë të qëndrueshme, por shmang vendime të nxituara. Mesazhi yt: fuqia jote është në qetësi dhe qartësi. Shigjetari. Sot liria dhe aventurat të tërheqin fuqishëm. Rutina mund të duket e mërzitshme dhe do ndihesh i shtyrë të kërkosh diçka ndryshe. Në punë, ide të reja mund të të japin motivim dhe mundësi për të shkëlqyer. Mos u ndalo nga skeptikët, vizioni yt është i qartë. Në dashuri, spontaniteti është çelësi. Nëse je në lidhje, bëj diçka ndryshe që do të ndezë pasionin. Beqarët mund të takojnë dikë gjatë një aktiviteti social që i ndryshon mendimet për dashurinë. Financat janë të mira, por shmang shpenzimet impulsive. Mesazhi yt: ndiq pasionin, por mos harro përgjegjësinë. Britsjapi. Sot fokusi është tek qëllimet afatgjata. Mendja jote strategjike të ndihmon të shohësh çdo hap përpara. Në punë mund të marrësh përgjegjësi shtesë që të vendos në një pozitë më të fortë. Edhe pse mund të duket si barë, ky është hapi drejt suksesit tënd.
Në dashuri mund të dukesh pak i ftohtë emocionalisht. Nëse je në lidhje, partneri ka nevojë për fjalë të buta nga ti. Beqarët mund të ndihen të tërhequr nga dikush ambicioz dhe serioz. Financat janë në kontroll. Plani dhe kursimi janë të favorshëm. Mesazhi yt, suksesi kërkon durim dhe strategji. Ujori. Idetë dhe kreativiteti janë në kulmin e tyre. Mendimet e tua mund të ndryshojnë lojën për të gjithë. Mos i mbaj vetëm për vete. Në punë, një diskutim i mençur mund të sjellë ndryshime të mëdha. Ti sheh zgjidhje që të tjerët nuk i shohin. Në dashuri mund të ndihesh pak i distancuar emocionalisht. Beqarët mund të lidhen me dikë përmes një interesi të përbashkët intelektual. Financat janë të qëndrueshme, por shmang rreziqet në projekte të paqarta. Mesazhi yt, originaliteti yt është superfuqia jote. Intuita është e fuqishme sot. Shenja dhe ëndrat ka mesazh për ty, mos injoro. Në punë, kreativiteti është arma jote më e fortë. Një ide artistike ose një zgjidhje e re mund të sjellë vlerësim. Në dashuri, romantizmi është në kulm. Nëse je në lidhje, krijo një moment intim të veçantë. Beqarët mund të ndjejnë një lidhje shpirtërore të menjëhershme. Financat kërkojnë disiplinë, veçanërisht në shpenzime emocionale. Mesazhi yt, besoj intuitës rrallë gabon. Horoskopi është plotësisht i përfunduar.